Mes helmimit masiv në Gostivar dhe pasojave të stuhisë fuqishme që vu në provë sistemin shëndetësor, lideri i opozitës maqedonase Venko Filipçe vlerëson se shëndetësia po shkon drejt kolapsit, ndërsa qytetarët kanë mbetur pa mbrojtje. Sipas Filipçes, qeveria e drejtuar nga Christian Miskovski nuk po përmbushet detyrën themelore të shtetit për mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Ai tha se ngjarja në Gostivar nuk mund të trajtohet si një rast i veçuar, pasi sipas tij ajo dëshmon për probleme sistematike, mungesë efikasiteti dhe mos funksionimi. Ai akuzoi se në ndërtimin e Christian Miskovskit dhe ekipit të tij, sistemi shëndetësor në vend po shkatrohet. Ajo që ndodhi në Gostivar nuk është vetëm një rast izoluar, bëhet fjalë për shenja të qarta të mos funksionimit dhe jo efikasitetit të sistemit. Sistemi shëndetësor po shpërbëhet në ndërtimin e Christian Miskovskit dhe ekipit të tij. Funksioni themelor i sistemit shëndetësor është mbrojtja e shëndetit të qytetarëve, por ky funksion është dëmtuar rënd. Përveç që situatës me ujë në ndotër në Gostivar, kreu i LSDM-s publikoi një skandal të ri, gjithashtu të lidhur me cilësinë e ujit të pishëm, këtëherë për një mostrë të marrë në spitalin për sëmundje të mushkërive në Leshk. Sipas Filipçes, dokumentet e zyrtare të siguruara tregojnë se në këtë spital është konstatuar ujë i pishëm i pasigurt për shëndetin, ndërsa institucionet kompetente nuk kanë ndërmarrë asnjë veprim. Filipçe theksoi se raporti i Qendrës për Shëndetin Publik, i hartuar pas analizës së mostrës së ujit të marrë në spital, evidenton devijime serioze nga parametrat e lejuar. Raporti për analizën e sigurisë së ujit është për një mostër të marrë në spitalin për sëmundje të mushkërive në Leshk. Data e përfundimit të analizës është 13 maj. Numri i përgjithshëm i baktereve koliforme në 100 ml ujë është 51. Mostra është marrë nga një çezme brenda spitalit ku trajtohen pacientët. 51 baktere koliforme në 100 ml ujë. Në raport thuhet qartë se uji nuk i plotëson standardet e cilësisë së kërkuar për konsum. Bëhet fjalë për spitalin në Leshk në fund të muajit maj, ndërsa askush nuk ka reaguar. A e din këta njerëz çfarë po bëjnë? Çfarë lloj menaxhimi i një institucionit është ky? Filipçe vlerësoi se një papërgjegjësi e tillë nga autoritetet përbën rrezik të drejt për shëndetin e qytetarëve dhe kërkoi reagim të menjëhershëm nga institucionet përgjegjëse.